Eni Koçi dhe Genc Prelvukaj zbulojnë gjininë fëmijës në këngën e tyre të re. Pak ditë më parë, lajmi se Eni Koçi dhe Genc Prelvukaj do të bëhen prindur u përhap me shpejtësi në rrjet. Ndonse dy këngëtarët nuk dhanë asnjë deklaratë publikisht, arsyeja ishte se shumë shpejt ata do të konfirmonin lajmin e bukur përmes këngës së tyre të re. Ama titullohet projekti më i ri i Enit dhe Gencit, sapo është publikuar dhe duke shkuar ka brenda një histori personale të shiftit simpatik. Ne nuk jemi shift, ne jemi familje, thuhet ndër të tjera në tekstin e këngës. Dhe tashmë gjithçka duke se po shkon drejt familjes, bashkë me një pjesëtare të re që pritet të vi së shpejti në jetë. Fundi i videos shfaq momentin kur Eni dhe Genci zbulojnë edhe gjininë e fëmijës. Pasi plaset një tullumbace e zezë, dalin prandaj letra të rozë. Eni dhe Genci do të bëhen prindër të një vajze. Lajmin e bukur e kanë dhënë edhe motra e Enit, Greta Koçi, e cila shkruan: "Unë do të bëhem teze."